Mirëmëngjes, Maren. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje dhe faleminderit që je së bashku me neve, me shikuesit e emisionit të mëngjesit. Kënaqësi, është kënaqësi për mua. Besoj që është kënaqësi edhe për shikuesit që të shohen edhe e kom vendosur me tregu që është fillim të intervistës që je njëri nga gazetarët më të preferuar të gjithë kosovarëve. Edhe di që në këto momente janë shumë të lumtur që po të shohen. Faleminderit. Unë kam Kosovën e kam shtëpinë time të dytë, kam thënë gjithmonë. Dhe shqiptarët e Kosovës janë familja ime, kështu që njësoj edhe unë i kam në zemër shqiptarët e Kosovës dhe do t'i kem gjithmonë. Vjen mirë shumë. Atëherë ju kontriboni vazhdimisht në çështje të ndryshme kombëtare me punën tuaj dhe me asë çfarë ju mund të bëni si një gazetar shumë i suksesshëm. Dhe kësaj radhe do të flasim për një projekt tuajën, një iniciativë që ju keni marrë së bashku me shumë qytetarë tjerë që keni vendosur ta jetësoni vendin ku është zhvilluar betejë mashkullore vitit 1908. Fillimisht tregona si në çfarë gjendje e keni gjetur këtë vend. Do doja të korrigjoja për një fakt. Po. Në fakt, flitet për betejën në fshatin mashkullor, që ndodhet rreth 5 km nga Gjirokastra, është një betejë e famshme, për të cilin edhe është realizuar filmi Liria Vdekje, ku personazhi kryesor është aktori shumë i njohur shqiptar Timo Flokë. Pra, është një betejë e famshme pas vrasjes së Dimbashit, ku qeta prehohet në fshatin mashkullor, dhe disa ditë më pas, ata rrethohen nga ushtria Osmane. Ata vrejtë më pas në të haurin e famshëm, dhe aty për mbi 15 orë, arrin të përballojnë në këtë betejë ushtrinë Osmane. Është një betejë shumë e njohur, është një betejë që tregon rezistencën e luftëtarëve shqiptarë, organizimin e, po themi, e të gjithë grupit të luftëtarëve, për t'i dhënë drejtim më pas pavarësisë të vendit. Kur kam vajtur për parë, pikërisht të vend, shumë histori, e kam gjetur të rënuar, ishin vetëm rënuajat e një hauri ku ishte realizuar, pra ku ishte hyrë qeta në atëko, në 1908, hauri ishte thuaj si rënuar, dhe një lapidar gjithashtu i shkatruar. Dhe duke parë edhe atë që përfaqëson kjo luftë, mora nismën për të realizuar një mbledhje fondesh për të restauruar këtë vend. Dhe ja kemi dalë në sukses. Ka qenë një proces që sigurisht ka kërkuar kohën e tij, domethënë duke marrë këtu parasysh edhe lejen zyrtare që është marrë nga autoritetet vendore këtu në Gjirokastër. Dhe të gjithë ndërtimin është dashur kuajse një vit. Me gjitha të, mund themi, në para pak ditë është inaugurua, mund themi që kemi bërë një punë shumë të mirë dhe shpresoj shumë që kjo të shërbej si një formë vetëdijësimi, një formë që të na bëjë të kuptojmë se ne duhet ta respektojmë siç duhet historinë tonë kombëtare, figurat tona kombëtare, njerëzit që kanë dhënë jetën për kombin. Kështu që sot kushdo, vetëm pak kilometra nga Gjirokastra, mund të kthehet dhe të shohë të kompleks memorial i cili rrëfen luftën e mashkullorës. Është ndërtuar një shesh rreth 350 metra me guri gjithi. Është vendosur një bazë dorelief që paraqet të gjithë qetën rreth 3 metra me 2.15 metra. Është ndërtuar një kaldrëm i gjatë që shkon në një shesh të dytë. Në të shesh të dytë janë vendosur 7 lapidarë për secilin nga luftëtarët. Dhe është restauruar edhe hauri që të gjendet gjithë. Pra, është ndërtuar një kompleks i vërtet me një shumë modeste dhe kjo është pastaj një tjetër tregus se sa punë të mira mund të bëhet me fonde të përmbajtura. Po, të gjithë kjo, sa kanë ka vajtur jo më shumë se sa 2.1 milion lekë. Do më dhënë, në gjithë fondi është 2.1 milion lekë. Pra, është një fond modest, por një ndërtim kaq madh siç është bërë aty e gjithë gur, pa përdor pllaka apo tulla tjetër, por gur. Po. Gur që do thotë që është punuar gur pas guri nga punëtorë. Sa kanë qenë të gatshëm të kush që ka dëshirë. Po.
Po, sa kanë qenë gatshëm qytetarët të kontribuojnë, sepse dim që keni dalë dhe me një fondacion për me mbledh para me realizu gjithë këtë projekt. Qytetarët kanë mbështetur, ky është në fakt projekti i dytë që ne realizojmë. Në datë 28 nëntor të vitit shkuar, ne ndërmorëm një projekt të parë që ishte zëvendësimi i bustit të Bashkëvasës në Shkodër, ishte një bust që ishte rënuar praktikisht fare, ishte një bust i vjetër betoni dhe ne realizuar një bust të ri prej bronzi. Pra ky ishte piknisja. Më pas projekti dytë është projekt i madh. E humbëm Marinin për pak, po do ta rikthejmë besoj përsëri, kuptohet jemi duke realizuar. Që është realizimi i shtaporit. Marin, të kemi humbë për pak qaste. Të kemi humbë për pak qaste, mirë po përshojmë që jeni rikëthyër për sëri. Unë në fakt të digjoja. Atëherë, ne një projekt të pare kemi realizuar në 28 nëntorë në vitit shkuar, ku kemi zëvëntuar një bus të vjetër të Bashkëvasës në qytetin e Shkodrës me një bus të ri prej bronzë. Ka qenë projekti i parë, projekti i dytë është ky mashkullor që ne inauguruam dhe tashmë para disa muajsh kam nisur një projekt të tretë që lidhet me ndërtimin e një shtatorie të mbretëreshës Ceuta. Sepse ne themi shpesh që jemi pasues të lirëve, jemi pasues të arbrorëve, por në fakt ne këtë nuk e tregojmë dhe nuk e rrëfejmë përmes shtatoreve, busteve, memoriale. Presim që të tjerë na njohin pa ju thënë dhe pa ju treguar se në fakt kush jemi. Dhe këto janë vetëm projektet e para, sepse këto projekte në fakt nuk do të përmbyllen vetëm në territorin e Shqipërisë politike. Ne së shpejti do të bëjmë projekte edhe në Kosovë. Dhe çfarë keni përgatitur dhe çfarë mendoni të bëni në Kosovë? Cili vend do ta vizitoni dhe çfarë ka nevojë të vjen pa? Ne kemi një projekt që lidhet me, po themi, me përkujtimin e denj të të gjithë atyre nënave, baballarëve, fëmijëve, të cilët janë masakruar nga ushtria serbe. Do të jetë një projekt i denj, një projekt i fortë që të dëshmojë dhe të tregojë, jo vetëm për ne shqiptarët në Shqipëri dhe në Kosovë dhe kudo që ndodhemi, por për të gjithë ata që vinë në trojet tona, kuptojmë se çfarë kanë kaluar shqiptarët e Kosovës. Se çfarë kanë përjetuar shqiptarët e Kosovës. Duhet jetë diçka që vërtet të dëshmoj atë vimbje, por edhe atë rezistencë që kanë bërë shqiptarët e Kosovës. Sepse pavarësisht gjithçka e, ne jemi këtu, kemi qëndruar në këmbë, kemi ditur të mos humbim shqiptarinë. Kështu që për mua është projekti, unë kam shumë për zemër, dhe që do ta zyrtarizojmë shumë shpejt, si që do të vazhdojmë pas edhe një liri. Pra, do të përpiqemi të shtrim të gjitha këto projekte me sens kombëtar, me lidhje të fortë me rrënjët kombëtare, ku do në trojët shqiptarë. Do doja ta ripektoja këtu të kju, që një element që unë kam përmendur shpesh, një popull me një lidhje të fortë kombëtare, një popull që di të respektoj figurat e tij, njerëzit që kanë sakrifikuar, është absolutisht një popull më i fortë, është një popull më i vetëdijshëm, është një popull që di të ndërtojë më mirë të ardhmen. Nëse ne nuk e respektojmë njerëz të tillë, burra të tillë, momente të tilla historike, ne nuk mund të ecim përpara. Mos harrojmë se këta njerëz kanë dhënë shpirtin, kanë dhënë zemrën, kanë sakrifikuar gjithçka për të ndërtuar kombë. Sigurisht për ta kthyer ne duhet të respektojmë më shumë se gjithçka sot. Ata kanë patur mundësinë të zgjidhin pozicione politike, të pranonin para, por jo. Ata luftuan, sakrifikuan, shkrin edhe familjet, shkrin edhe pasuritë, humbën edhe jetën për të ndërtuar kombin. Tani ne kemi detyrim, pakun të respektojmë këto figura, ti kujtojmë këto figura, ti kalojmë brenda veterit. Dhe mos mendojmë se njerëzit apo dhe huajt vetë do ta mësojnë historinë tonë nga qielli. Jo, duhet t'ja u tregojmë dhe t'ja u rrëfejmë ne.
Mirë, Maren, ju thoni në shumë vendet ndryshme për dëshmuar kështu dhe për cil dokumentar për historinë e kombit shqiptar. Sa mendoni që ju kushtojmë ne rëndësi mirëmbajtjes së këtyre vendeve historike? Sepse ju e thatë vetë që nuk duhet i harrojmë me më të fortë si popull nëse ne kujdesemi për to. Sa mendoni që kujdesemi për to, sepse ju isheni direkt? Ne, în fapt, kujdesemi shumë pak fokus ka në mbështetje të institucioneve shkencore. Shikoj që ka një munges të madhe koordinimi midis institucioneve shkencore në Tiranë dhe në Prishtinë, pa harruar këtu pastaj edhe shqiptarët në Iliri. Pra do duhet një koordinim shumë i mirë, do duheshin, po themi, grupe të arkeologëve që të funksiononin në mënyrë të përbashkët, të kryenin projekte të përbashkëta shumë më shumë se që janë bërë deri tani. Kështu që besoj që ne me fjalë i kushtojmë shumë rëndësi, por me vepra i kushtojmë shumë pak rëndësi, duke patur parasysh që trojet shqiptare kanë pasuri të jashtëzakonshme arkeologjike, kanë histori të jashtëzakonshme, por ne nuk po dimë që t'i ofrojmë këto pasuri, t'i rrëfejmë të histori, t'i tregojmë të histori. Ne presim që të tjerë ta njohin, pa ju vetë ofruar të tjerëve që t'u rrëfejmë dhe t'u tregojmë atë që në fakt kemi historinë tonë. Dhe mua më ndodh shpesh gjatë rrugtimeve të mia, si që edhe sot janë, si që në një rrugtim të cilë e më dhe sot janë zonë i Gjirokastrës, më ndodh shpesh që të gjej monumente, të cilët janë plotësisht të shkatruar, të cilët nuk kanë vëmendje, qofshin këto monumente në kontekstin arkeologjik, apo dhe monumente që përkujtojnë figura të caktuara. Pra, do të kemi një fokus më të veçantë për historinë tonë kombëtare. Eri për të rritë, një komb me lidhje më të forta me kombin, me rënjët e ti, është një komb me të ardhme më të madhe, më të fortë, më të mirë. Këtë duhet kuptojnë. Ju keni tashmë dhe një projekt të radhës. Besoj që do të vazhdojnë edhe me projekte tjera, dhe sa të arrini dhe atë qëllimin tjetër tuajen? Pa tjetër, projektet nuk janë dalin dhe nuk do të ndalin asë një moment. Si që pash, është përfunduar projekti parë në të qasin për projektet që lidhen jo me emisionin, pra është përfunduar projekti parë që lidhen me Pashkovarsën, projekti dytë që lidhet me fush betejen e Mashkullorës, dhe ta tashmë është projekti tretë me mbretëreshën të Uta dhe do të vazhdojmë pas me Kosovën, Maqedoninë e me radhë. Pra, do tjetë një zinxhir shumë i madhë projektesh që ne do të ashtrim kudo në trojet shqiptare dhe kjo është arsyeja përse ne sot gjithmonë më shumë kemi bërë apel që të bashkohemi dhe të përpiqemi të koordinojmë të gjitha këto projekte bashkë për të arritur në suksese shumë të më të mëdha. Eri përsëri, është e nevojshme që ne të rrëfejmë historinë tonë, atë që kemi kaluar, por edhe rezistencën. Unë ndjem krenar që pavarësisht gjithçkaje, ky komb është të këmb akoma, ruan gjuhën e tij, ka ditur të rezistojë dhe jemi ende këto troje. Por duhet të punojmë shumë më shumë për të ardhmen tonë. Sot nuk duhet i quajmë betejat e mbyllura, sot në fakt janë betejat e reja, janë betejat ekonomike, janë betejat për të penguar apo për të dhënë mundësi të rinjve shqiptar në Shqipëri apo në Kosovë të mos largohen pafundësisht nga trojet shqiptare, por t'ia japim mundësinë këtu të kemi dhe të respektojmë dhe të përdorim më mirë të gjitha pasuritë tona kombëtare, të koordinojmë të ardhmen shumë mirë. Pra, është një betejë e re, një betejë shumë e rëndësishme, është betejë ekonomike. Dhe mbi të gjitha nuk duhet kemi frikë, dhe këtu kthehem prapë tek ajo që e thash, tek pjesa historike, nuk duhet kemi frikë që ne të kërkojmë të drejta për shqiptarët që ndodhen jashtë kufive të Shqipërisë dhe Kosovës. Pra, flas këtu për shqiptarët në Serbi, shqiptarët në Maqedoni, shqiptarët në Malzi e tjerë. Duket sikur kemi një lloj drojtje shumë shpesh të flasim për ta, ndërkohë që ata shohin dhe presin nga ne. Është e vërtet. Dhe çdo arjan në higjen tonë duke u fokusuar tek vende të tjera, tek shtete të tjera shqiptare. Besoj që pritni të masovizohet dhe të merrni edhe më shumë njerëz me vete në organizatën tuaj, meqense do të zgjeroheni, nuk do të qëndroni vetëm në Shqipëri, por do t'i kaloni edhe kufit e shtetit shqiptar. Presni që të bashkohen të tjerë qytetarë, të tjerë njerëz që ndihmojnë? Unë sot fondacionin që drejtoj e kam kryer bashkimin, sepse kam shqiptar të Shqipërisë, kam shqiptar të Kosovës, kam shqiptar të Maqedonisë, kështu që
Pa tjetër që ne kemi shtrirë projektin dhe do të vazhdojmë ta shtrim me shqiptarë që duan t'i bashkohen nga gjithë fundi. Mirë, Manin, me të vërtetë ishte kënaqësi që të patëm në këtë lidhje direkte. Urojmë që herave tjera kur ta vizitoni Kosovën, qoftë me ndonjë dokumentar që ju përgatisni për emisionin tuaj, apo edhe me organizatë që presim këtu në studion e emisionit mëngjesit. Sepse me të vërtetë pak e vështirë dhe komplikuar edhe kjo lidhje direkte kështu, por çdo qoftë faleminderit shumë shumë për kohën që keni ndarë me neve. Është kënaqësi, faleminderit. Faleminderit shumë.